si ambasador, të nderuar deputet, personalitete të pranishëm, zonja, zotri, të dashur miq. Së pari dëshiroj t'ju uroj mirëseardhjen dhe të shpreh kënaqësinë time personale për pranimin e ftesës ju kam bërë për të qenë pjesë e kësaj mbrëmje të veçantë në ditën e 28 nëntorit, 102 vjetorit të shpallës së pavarësisë së Shqipërisë. Sot në këtë ceremoni të thjesht, por do me thënë se, dëshiroj së bashku me ju, nga kjo sallë, të përcjellim për gjithë shqiptarët, kudo që ndodhen, një urim të përzemërt gëzuar 28 nëntorin, dhe një kohësisht të shfrytëzojmë rastin përmes vlerësimit dhe nderimit të disa prej personaliteteve të shquara të rrugës së gjatë mundimshme të pavarësisë së Shqipërisë, disa personaliteteve tjera dhe kontributorëve të luftës antifashiste, të cilët sakrifikuan jetën e tyre, duke ruajtur deri në fund, pa lëkundur parimet e lirisë, parimet e mëvetësisë, parimet e demokracisë. Të disa personaliteteve që gjatë gjithë jetës tyre, dhe ende i kemi në këtë sallë, janë kushtuar me mishë me shpirt, përmes patriotizmi, dashurisë, punës studimore, kërkimore, shkencore, çështjes më madhore dhe më fundamentale të shqiptarëve, çështjes kombëtare shqiptare. Besoj që dita e 28 nëntorit është momenti më i përshtatshëm dhe më domethënës që gjithë shqiptarët së bashku, pa dallim të bindjeve politike, të përkatësisë fetare, të qenjes dhe jetesës tyre në troje të ndryshme, të vlerësojnë me mirënjohje përpjekjet shëngullore që shqiptarët kanë bërë, më së pari për të ruajtur identitetin e tyre kombëtar, për të ruajtur të paprekura vlerat më të mëdha të trashëgimisë tyre, të arritjeve tyre, dhe njëkohësisht të gjitha ato t'i vënë shërbim gjithmonë e më shumë të vizionit të së ardhmes. Tashmë, historia jonë po ndryqohet gjithmonë e më shumë, çdo ditë më tepër. Dhe kjo histori është pjesë e sakrificave, angazhimeve, kontributeve të shqiptarëve ndër shekuj, të burrave të shquar, të grave të mençura, të cilat në fazat ndryshme të kësaj historie ditën të dalin mbi çdo interes personal dhe të marrin mbi supe përgjegjësitë që koha u jepte dhe për ta çuar emrin e shqiptarit, interesat kombëtare shqiptare dhe hapësirën për të ardhmen tonë përbashkët në vendin që i takonte. Janë dashur sakrifica, mundime, por shqiptarët kanë pasur midis tyre gjithmonë, në çdo kohë, në çdo fazë, në çdo çast të historisë, burra të tillë të mëdhej, të cilët ditën t'i dalin Zot vetes, familjeve, kombit, vendit, dhe duke na lënë trashëgim vlera të mëdha, të cilat edhe sot mbeten aktuale për t'ju referuar për të ardhmen tonë përbashkët. Dëshiroj që sot në këtë ceremoni dhe në vlerë të kujtimit dhe vlerësimit të këtyre 102 viteve të pavarësisë, të rrugëtimit të Shqipërisë orientuar pikërisht andej
na diellin lind për shqiptarët, në perëndimi. Duke patur sot një Shqipëri të një standardi veçantë, të një standardi botëror, si antare e NATO-s, si një vend aspirant me të drejta dhe me merit për mbashkimin evropian. Por, duke patur një kohësisht një vlerë në rritje të shqiptarëve kudo ku jetojnë, në të gjitha trojet e tyre, por dhe në diasporë, në rajon, duke shërbyer tashmë si faktori kyç dhe më i rëndësishëm i paqes, i stabilitetit, i bashkëtesës dhe i promovimit të vlerave më të mira të familjes europiane, pjesës cilës kombi europian, kombi shqiptar, ka qenë në mënyrë të natyrshme për jetë. Dëshiroj sonde së bashku me ju të përcjellim tek gjithë shqiptarët një nderim veçantë për Risa Boletinin, këtë simbol të shpallës së pavarësisë Shqipërisë, një emblem madhështore të luftës së popullit të Kosovës për liri. Risa Boletini u bë zemra e gjithë kurengritjeve të armatosura në vitet 1908-1912, që kulmuan me vendin e tij në ballë të kurengritjes më të madhe anti-osmane të gjitha kohërave të asaj të vitit 1912, dhe që ishte përgatitja më serioze e deri atëhershme për pavarësinë e Shqipërisë në 28 nëntor 1912. Dhe ai është një nga figurat e mëdha dhe një baba real i kombit shqiptar. Risa Boletini ishte kryetari i delegacionit që përfaqësonte Kosovën në shpallën e pavarësisë, duke u afishuar njëkohësisht me praninë e tij si krau i djathtë i Ismail Qemalit. Dhe dy së bashku u bën inspirusit kryesor të gjithë asaj plejade të atyre burrave të mëdhenj shqiptar, të cilët nisën rrugëtimin tashmë të ndritur Shqipërisë. Dëshiroj njëkohësisht që sonde nga kjo sallë të përcjellim përmes nderimit dhe vlerësimit të profesor Mateo Mandalas, ti përfaqësuesit të denjë të arbëreshëve, ti filologu dhe profesori nga më të shquarit të komunitetit të arbëreshëve në Itali, një studiues i shquar i letërsisë, filologjisë dhe dialektologjisë arbëreshe, i cili qysh prej 30 vjetë e gjysmë ka kontribuar si profesor i Universitetit Pizës, Barit, Leqës në cilësinë e lektorit të lëndës së letërsisë shqipe. Profesor Mandala në fushën e kultivimit të kulturës arbëreshëve të Italisë është vazhdues i denjë i traditës së Jeronim Derandës, Zën Valentinit, duke shkruar afërsisht 15 libra që i përkushtohen kësaj kulture. Mjafton vetëm botimi kritikë veprës me 9 vëllime të Zef Skironi për të kuptuar përmasën e këtij studiusi excellent. Por ajo që e ngren lartësinë e madhe figurën e shumëndshme të këtij studiusi është ndihma që po jep në lëmin e dialektologjisë tekseve të mësimit të arbëreshëve, e cila e rradhit atë në frontin e parë të luftëtarëve elitarë për kulturën e kombit shqiptar. Sot jam i bindur që çdo shqiptar, kudo ku ndodhet, posaçërisht dhe veçanërisht në këtë 28 nëntor, ndihet i lumtur dhe krenar për profesor Mark Krasniqin, një ndër shkencëtarët më të afirmuar të kombit shqiptar. Në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, kudo ku janë shqiptarët, kudo ku ata jetojnë dhe kudo ku lindin dhe rrisin brezat e rinj të shqiptarëve. Ky personalitet, që fatmirësisht dhe një ndër dietarët më të moshuar në karrierën e tij profesionale, ka përshkruar një rrugë gati 3 çerek shekullore në shërbim të kulturës, shkencës dhe politikës të mbarë shqiptarëve. Mark Krasniqi është sot një emblem e historisë kombit shqiptar. I përkushtuar dhe në politikë,
pasion dhe me vlera të mëdha të humanizmit njerëzor dhe dimensionit lirisë dhe pambarësisë së Kosovës. Është ndoshta shkrimtari vetëm që ka lëvruar edhe shkencën, edhe letërsinë, edhe politikën së bashku. Jeta e tij është si jeta e një alpinisti universal, që u ngjit në krejt majat e maleve shqiptare. Por, pranë tij, ka qenë gjithnjë me të njëjtën përmasa profesor Idriza Jeti. Albanologu më i shquar shqiptar të gjitha kohërave, figurë monumentale e zhvillimit të shkencave filologjike në Republikën e Kosovës. Idriza Jeti është një shkencëtar i cili sot në moshën 97 vjeçare vazhdon të kontribuojë veprës së tij dhe të kombit të tij. Profesori Idriza Jeti, ashtu si edhe vëllai i tij siamez Ekrem Çabej, nuk iku të punonte jashtë ndonjë universitet tjetër, megjithëse ka pasur oferta të shumta, por qëndroi dhe punoi në atëun e tij, ashtu siç i ka hije një shkencëtari të racës së tij. Idriza Jeti ka qenë truri i lindjes filologjike të Kosovës dhe ndoshta shkencëtari më i mirë në këtë drejtim. Në prag të këtij së kësaj moshe, ne i urojmë atij 100 vjetorin e lindjes së ardhshme dhe i besojmë që gjatë kësaj kohe ai do të vazhdojë të bëjë libra të ri për shkencën shqiptare. Shqiptarët, kudo ku kanë jetuar dhe punuar, kanë ofruar mendje të ndrituar, studius, shkencëtar, por gjithmonë kanë pasur në mendje, zemër, në shpirt, në gjak, dëshirën për të shërbyer deri në fund të jetës tyre kombit. E këtu, një vlerë të veçantë do desha të ndaj së bashku me ju për profesor Ali Aliun. Një ndër studiuset dhe kritikët më të shquar të letërsisë shqipe, intelektual cilësor, që ka përfaqësuar me dinjitet shqiptarët në trojet e ish Jugosllavisë, ku shqiptarët kanë jetuar dhe vazhdojnë të jetojnë. Ali Aliu bën pjesë në një plejadë pedagogësh të Universitetit të Prishtinës dhe në atë arradh gazetarësh në gjuhën shqipe, që në ish Jugosllavi dha një drejtim të qartë emancipimit kulturor dhe kombëtar bashkombas vetvet, duke u ngritur dal nga dal në nivelin kulturor dhe arsimor këtë popull, të komunitet, të lënë për vitesh atje në mirim. Kontributi profesor Ali Aliut si një personalitet i ekuilibruar ndërlohet edhe si një ish organizator i lidhjes shkrimtarëve të Kosovës, por dhe si ambasador i parë i Kosovës në Tiranë. Me të nuk rënohen vetëm shqiptarët e Kosovës ku ai punoi dhe jetoi, por shumë rënohen dhe shqiptarët e Maqedonisë, nga ku ai nisi rrugën e jetës së tij. Shqiptarët kanë pasur histori të vështirë. E në këtë rrugëtim të vështirë, ku dhe kemi humbur, një nga arsyet ka qenë që për fat keq nuk kemi pasur shumë miq të shkuarën. Por sot, në këtë shkëlqim të botës shqiptare që vjen e bëhet më e ndritshme, ka një faktor po aq të rëndësishëm sa përpjekjet e shqiptarëve. Miq tanë të mëdhenj që tashmë i kemi të shumë të pranë dhe njëkohësisht mjaft të gatshëm që të jenë bashkë me shqiptarët në çdo përpjekje të tyre për liri, demokracie për parim. Kam kënaqësi që së bashku me ju sonda nga kjo sallë, në shenjë mirënjohje të gjithë shqiptarëve, të kombit shqiptarë, t'i adresoj një mirënjohje të veçantë
Zotit Jonathan Moore, ish drejtor i Departamentit Shtetit për çështjet e Europës Qendrore dhe Lindore, i cili ka pasur një rol të veçantë përmes diplomacisë amerikane të forcoj shumë dhe çoj më tej misin midis popullit shqiptar dhe atij amerikan. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë aleati më i madh sot strategjik i Shqipërisë dhe i shqiptarëve. Kontributi i popullit amerikan, i qeverive amerikane, i presidentëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka qenë fundamental, jetik, i pazëvendësueshëm edhe në momentet më të rëndësishme të historisë së kombit shqiptar. Dëshiroj sot që përmes këtij nderimi dhe vlerësimi që i bëjmë në emër të popullit shqiptar, këtij diplomati të shquar amerikan, të çojmë të gjithë vlerësimit dhe mirënjohjen tonë për gjithë bashkëpunëtorët dhe kolegët në drejtorinë përkatëse të Departamentit Shtetit, por edhe për të gjithë diplomatët dhe bashkëpunëtorët e tij në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Tek gjithë populli amerikan, të cilët sot janë ndër më simpatizuesit e veçantë të shqiptarëve, kudo ku shqiptarët ata i ndeshin dhe punojnë dhe jetojnë me ta. Historia jonë të dashur miq ka faza dhe etapa shumë të rëndësishme. Shumica për tyre kanë përkuar me sakrificat të mëdha, sakrificat sublime. E një për tyre pa dyshim mbetet angazhimi Shqipërisë dhe i shqiptarëve në luftën antifashiste. Shqiptarët në mënyrë të vetëdijshme, në mënyrë të natyrshme dhe me sakrifica u renditën në krah të aleancës antifashiste gjatë luftës së dytë botërore. Figura të shquara, patriot, nacionalist, por edhe komunist kohës, të vetëdijshëm për t'i dalë zot fateve të atdheut kundër okupimit, u ngritën për të luftuar fashizmin, për të luftuar okupimin. Shumë prej tyre dhanë jetën. Dhanë jetën në besim të plotë se jeta e tyre do t'i shërbente lirisë së Shqipërisë, pavarësisë së Shqipërisë, mëvetësisë së Shqipërisë, demokracisë së Shqipërisë. E një nga këto figura pa dyshim mbetet dhe do t'jetë për jetë në fokus të vlerësimit të shqiptarëve, profesor Ymer Dishnica. Një udhëheqës i shquar i luftës antifashiste. Një përfaqësues par excellence, i krahut reformator të politikës që ai përfaqësonte në atë kohë. Ymer Dishnica ka mbetur në historiografinë dhe historinë e Shqipërisë të shekullit të 20 si një modeli atij komunisti që mbi komunizmin vuri interesin suprem të atdheut. Pas përfaqësimit antikonformist që ai bëri në Marrëveshjen e Mutjes, e cila kërkonte bashkimin e shqiptarëve. Ai do të vinte dal nga dal drejt përballjes me atë që ka më pas ishte një prej diktaturave më të egra të kohës, i cili gjithat kontribut, luftën që bëri, sakrificat që bëri, kundër fashizmit, për lirinë e Shqipërisë, e mori si shpagim në përndjekjen e tij edhe si një i dënuar në burg. Lufta antifashiste ishte një provë padyshim për të gjithë shqiptarët për të qëndres, për angazhim, pa dallim bindjesh politike.
padalime vendasi krahinore. Por të gjithë ata shqiptar që u ngritën të parët me dalin kombëtar mbi gjithçka. Deshën dhe ishin të gatshëm që përmes sakrificës sublime që të jepnin për lirinë atë dheut, të te i kalonin çdo pengesë. Për fatë keqë, një pjesë e tyre nuk mundën të kalonin pengesat të cilët ideologjia e bolshevizmit u njektua në mënyrën më të keqe të mundshme midis shqiptarëve. Por, heronjtë të kohës i rezistuan me dinjitet. Prandaj unë dëshiroj që sot të bëj një homazh përmes këtij kujtimi, Hysni Lepenicës, këtij lideri ushtarak të luftës antifashiste të popullit shqiptar, i cili bën pjesë në grupin e dëshmorëve antifashistë të viteve 1939-1943. Ai në atë kohë ishte në rradhë të Ballit Kombëtar dhe dha jetën duke sakrifikuar gjithçka për lirinë, për antifashizmin, për vlerat e Shqipërisë së ardhmes të cilën ai e ndëronte. Jeta e këtij heroi, e cila nuk u konsiderua në fakt më pas si e tillë nga pushteti komunist, është jeta e një biri të dalë nga ajo pjesë e labërisë që i mbeti besnik bindjeve nacionaliste. Duke pasur një jetë madhështore për kontributet që bëri, shumë shpejt edhe vdekja do të ishte e afërt për të. A i vdiq si ushtarja dheut në betej kundër pushtuzve italianë së bashku me 30 luftëtar tjerë. Patriotët të tillë nuk ishin të pak. E kështu, Safet Butka, udhëheqës kryesor antifashist, dhe njëkohësisht i angazhuar në lëvizjet nacionaliste në Korçë, një ndër intelektualet më të iluminuar të viteve 30-40 dhe kontributori i rëndësishëm i luftës antifashiste. Ai ishte themelues dhe komandanti çetave të para të armatosura kundër fashizmit në emër të Ballit Kombëtar në qarkun e Korçës, që luftuan kundër okupatorit. Vdekja e tij konsiderohet si vdekja e një profesori, e një intelektuali dhe një antifashisti konsekuent. Por kishte dhe bijë të tjerë të cilët besonin në ideale të lirisë, por të angazhuar në forcat të tjera politike të kohës. Por me parime të mëdha, idealiste, me angazhim serios dhe sublim kundër okupatorit. Ndaj desha që në këtë mbrëmje të sotme të risjellim, rikujtojmë dhe vlerësojmë nderimin e Qemal Stafës, këtij udhëheqësi kryesor të rinisë komuniste të kohës. Hero i vrarë nga italianët në luftën antifashiste. Një emër popullor nga dëshmorët antifashistë, për shkak se edhe më pas, dita e vrasjes së tij ishte një ditë simbol në tërësi. Biografia e tij është itinerar interesant, se si një nxënës i mirë kulturuar përfaqësoi qysh në moshë shumë të brisht idet e komunizmit për kohë. Ai i mbeti deri në momentet e fundit të jetës së tij besnik më shumë se çdo gjë tjetër idealeve të Shqipërisë lirë, idealeve të Shqipërisë pavarur, idealeve të Shqipërisë ku të gjithë të bashkuar duhet ta çonin atë më përpara. Natyrisht që gjatë kësaj kohe ka pasur dhe mendimtar të shquar
të cilët ju bashkuan luftës, por dhe ideonin gjithmonë, ideonin të ardhmen e lirë të Shqipërisë. Mustafa Gjinishti, ky personazh i spikatur i luftës antifashiste në Shqipëri, një ndër shembujt e rrallë të nacionalizmit të majt brenda gjirit Partisë Komuniste në atë kohë. Ai personifikon në histori kryqëzimin që ju bë inteligjencës që kishte trimërin, mëturin, vizionin dhe antikonformism. Ai ishte një ndikues i madh. Ndikues i madh tek shqiptarët, të cilët besonin tek vlerat e lirisë. Besonin dhe ishin të gatshëm që përmes sakrificës dhe aktit sublim të sillnin lirin për vendin, të sillnin lirin për kombin, të sillnin prosperitetin për shqiptarët. Për fat keq, një luftar i tillë, një ideolog i tillë i lirisë dhe i përmasave të demokracisë për kohën, u denigrua me pat drejtë për vite e dekada me radhë. Dhe nuk u rehabilitua kur derisa demokracia u vendos në Shqipëri. Komandant të shquar ka pasur ky vend në të gjitha kohrat. Natyrisht, momentet e ballafaqimeve luftarake janë momentet kur burra vizionar, komandantët strategjik, evidentohen dhe dalin më të pa. Lufta është koha e tyre. E lufta ishte koha e Abbas Kupit. U dhe që si shquar ushtarak i luftës armatosur për liri. Prijesi që ndresis armatosur që në 7 prill të 1939-ës. Abbas Kupi është një ndër politikanët më të njohur të gjysmës parë të shekullit të 20, i cili mbeti deri në fund të përpjekjeve të tij prototipi antifashist me bindje të djathta. Ai ishte organizator i luftës në Dibër, në Kruj, në Mat. Ishte themelues i partisë djath antifashiste në atë kohë, Lëvizjes Legalitetit. Abbas Kupi luftoi derisa vdiq kundra komunizmit, fashizmit dhe diktaturës. Përpjekjet e shqiptarëve kundër fashizmit për të mbrojtur trojet e tyre, tokat e tyre, kanë qenë qënditë të para. E heroi i përhershëm dhe më i parë i yni në luftën antifashiste meriton për jetë një nderim dhe mirënjohje. Mujo Ulqinan. Ky dëshmor i parë i mbretërisë shqiptare në luftën kundër pushtuesve italian. Një ndër emrat më të popularizuar në kujtesën e popullit shqiptar në luftën antifashiste. Edhe pse Shqipëria u pushtua nga forcat shumta, në 7 prill 39-s ai së bashku me mjaft luftëtar të tjerë bëri detyrën e tij patriotike. Në funksion dhe në plotësim të kësaj detyre që ai kishte e ndjeu dhe e mori përsipër, a i mbeti pavdekshëm në fondin më të pasur të heroizmit të popullit shqiptar. Pata knajsi të rendis disa prej emrave, personaliteteve, kontributorve të një rrugë gjatë të historisë sonë, historisë e cila bërit mundur falë këtyre sakrificave, gjakut derdo, përpjekjeve, rezistencës, ruajtjen, mbrojtjen e dinjitetit të shqiptarit, e identitetit ton, të integritetit ton,
Dhe unë besoj që momentet tila të vlerësimit të historisë janë momentet e heronjve, janë momentet e personaliteteve, janë momentet e kontributorve, ndaj juftojmë në kujtim dhe në ndërim tyre një duar trokitje. Ju falenderoj. Presidenti i Republikës i jep Isa Buletinit pas vdekjes dekoratën e flamurit kombëtar në shenjë ndërimi të përjetshëm për veprën e tij atdhetare, ndihmën vendimtare historike në ruajtjen e trojeve shqiptare dhe shpallin e pavarësisë së Shqipërisë. Presidenti i Republikës Bujar Nishani. Të rriqë dekoratën, Zoti Agim Baftiri, kryetari i Komunës Mitrovicë. E nderuar president, të nderuar mysafirët e çmuar, me lejoni që t'ju përshëndes dhe t'ju uroj festën e madhe 28 nëntori. Kam derdhë dhe privilegjen që këtë dhurat të marë pikrisht unë sekretari komunës. Ju zoti president, e këni nderuar vetën, e këni nderuar fshatin e lindjes të Isa Buletinit, keni ndëruar Mitrovicën, keni ndëruar Deçanin, keni ndëruar gjithë popullën shqiptarë. Faleminderit shumë, ja kemi borx për mot. Presidenti Republikës i jep Zotit Jonathan Moore dekoratën Gjergj Kastrioti Skënderbeu për kontributin e veçantë në forcimin e miqësisë midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ndihmën e çmuar të dhënë në forcimin e demokracisë dhe institucioneve të pavarura në Shqipëri. Presidenti i Republikës Bujar Nishani. This is a tremendous honor. I am very grateful to be here with the people of Albania on the 28th of November. Gjithashtu jam vërtet falendërues që kam mundësinë të jem me popullin shqiptar me rastin e 28 nëntorit. Duke vlerësuar që Shqipëria është një mik dhe aliat i NATO-s, është me vërtet një nder i jashtëzakonshëm. I would like to welcome the presence of the ambassador of the United States of America, Alex Arvizu, a tremendous friend who has contributed much to the important relationship between our countries. Gjithashtu dëshiroj edhe një herë të bashkëngjitem asaj që tha shkëlqësia e tij zoti president për ndihmën e jashtëzakonshme të ambasadorit Arvizu dhe për kontributin që ai ka dhënë në marrëdhëniet mes dy vendeve tona. Mr. President and to all the people of Albania, thank you very much. Zoti president dhe gjithë popullit shqiptar, faleminderit shumë. Presidenti i Republikës i jep Abbas Kupit pas vdekjes dekoratën Gjergj Kastrioti Skënderbeu në vlerësim të lartë të veprimtarisë së tij të shquar atdhetare dhe përpjekjeve të pamohueshme e të papareshtura në shërbim të Shqipërisë së lirisë demokratike si dhe kontributit të tij në luftën antifashiste. Presidenti i Republikës Bujar Nishani. Tërheq dekoratën zonja Hyrie Kupi. Presidenti i Republikës i jep Zotit Mark Krasniqi dekoratën nderi kombit, duke vlerësuar lart veprimtarinë e tij të shquar akademike për lartësimin e vlerave më të mira kombëtare. Presidenti i Republikës Bujar Nishani. Faleminderit për këtë dhuratë kaq të smushme, kaq të madhe. Nuk di sa meritoj unë me punën time, për pjeket kanë qenë gjithmonë të mëdha, për sukseset të kushtet të ato të komplet, ku sa kom jetu kanë qenë shumë shtira. Tash, ju falenderoj Shqiprin, gjitha qeverit, popullin shqiptar, për përkrahën e Kosovës, që kemi mirë njohje sa më shumë nga bota jashme. Me këtë rast, kjo është shpërblimi i dytë që unë po marrë nga krep prezidenca, para disa vjetë dhe ko marrë qmimin e nëjmë frashit nga prezidenti në ruar dr. Sali Berisha. Kjo është edhe me këtë rast ja di për nërë edhe uroj që të përsritet përsri aj mandat. Po, Shqipëria duhet jetë
Shqipëria duhet të jetë edhe është Piemont i çështës kombëtare. Kosova nuk e ka më kryeqytet Beogradin. E ka Prishtinën. Sot e ka Prishtinën, nesër do ta ketë Tiranën. Faleminderit. Presidenti i Republikës i jep Zotit Mateo Mandala dekoratën deri kombit, duke vlerësuar lart veprimtarinë e tij të shquar akademike për të nxjerrë në pa vlerat kombëtare në përgjithësi, si dhe ato kulturore, gjuhësore, arbëreshe në veçanti. Presidenti i Republikës Bojar Nishani. I nderuar Presidenti i Republikës së Shqipërisë Zoti Bojar Nishani, i nderuar Massimo Gajani, ambasador i Italisë në Tiranë, të nderuar të premishëm. Jam shumë i nderuar të pranoj sot për jush, i nderuar kryetar, të mirënjohje të lartë në një ditë historike si kjo, në ditën e pavarësisë së Shqipërisë. Përpjekja ime për ndriçimin shkencor dhe lartësimin e identitetit shqiptar është një përpjekje modeste. Ju e çmuat lartat dhe kjo më bën të jem mirënjohës para jush, para autoritetit të shtetit shqiptar, para vendit dhe popullit që na bashkon. Urdhri që më keni akorduar, më parë se për punën time, është një nderim që i takon një filnaje personalitetesh të botës arbëreshe, prej së cilës unë vi. Nga Gaetano Petrotta, të Francesco Solano, nga Giuseppe Valentini, të Antonino Guzzetta, nga Martin Camaj, të cilin ne konsiderojmë si një arbëresh, të profesor Marlekaj. U takon qendrave të albanologjisë në gjithë hapësirën e arbëreshve, që ndiejin veten sot të nderuar prej vendit të tyre të origjinës, me të cilin fat historik i ndau. U takon botës arbëreshe që sot e kësaj dite ruan identitetin e saj të vjetër, me jeronim dhe radën në krye. U takon arbëreshve dhe unë në emër të tyre ju them nga zemra faleminderit. Presidenti i Republikës i jep Zotit Ali Aliu dekoratën deri kombit. Në vlerësim të lartë dhe mirënjohje për veprimtarinë e tij të çmuar poetike, akademike dhe lartësimin të vlerave kombëtare. Presidenti i Republikës Bojar Nishani. I nderuar Presidenti i Republikës Shqipërisë, shkëlqësia juaj Bojar Nishani. Është një kënaqësi e veçantë jemi pranishëm këtu me rastin e ditës flamurit, ditës në cilën përfaqësuesit e gjitha viseve shqiptare shpallën në vlorë pavarësinë e Shqipërisë, një akt sublim i shprehjes së vullnetit të kombit tonë për qeni invecishëm në trojët e veta, një kompilir i barabart me kombet e tjera të botës. Ishte kjo një rrugë e gjatë në dërshekuj me përpjekje të vazhdueshme të bive dhe bijave të popullit, për para së gjithash ishte një mision dhe një përkushtim i elitës intelektuale, i prisve, i atyre figurave që quan për para procese vendimtare, historike të kohës, duke kërkuar, duke ndërtuar dhe duke përforcuar identitetin ton kombëtar, duke i ka përzyer kështu kufizimet, coptimet, ndarjet, konvertimet, duke e ruajtur e kultivuar qenien ton të popullit. I nderuari president Nishani, duke e njohur të vërtetën e thënë nga Pablo Neruda, që populli i ka lindur të mëdhenjt atëherë kur i andashur, në përkujtesën tonë historike të kujtojmë varganin e personaliteteve prise dhe levruese të ideve politike, si dhe të shkrimit dhe të kulturës shqipe siçiane, Gjergj Kastrioti Skënderbeu, Buzuku, Bogdani e Budi, Frank Bardhi, Derada, Naimi e Sami Frashëri, Ismail Kemali, Asam Prishtina, e deri tek shkrimtari Ismail Kadare, dhe humanistja nën Tereza që u bën gurë themeli identitetit dhe i qenjes sonë këto hapësira shqiptare në Ballkan. Faleminderit edhe një herë nga zemra. Presidenti i Republikës i jep Zotit Idris Ajeti dekoratën deri kombit. Duke vlerësuar lart veprimtarinë e tij të shquar akademike për lartësimin e vlerave më të mira kombëtare. Presidenti i Republikës Bojar Nishani. Dekoratën e tërheqë, Zoti Bajrush Morina.
Nderuar shkëlqësia ju, president Bojar Nishani, jam shumë I privilegjuar që në emër të profesorit tim, Akademik I Dizajetit, që përcjell falënderimet e ti për këtë nderë që po I bëni atij dhe gjithë popullit shqiptar të Kosovës. Profesor I Dizajeti është shëndosh, është gjallë, është djalë I ri, dhe pak ditë na fton juve dhe gjithë neve ta kremtojmë ditëlindjen e tij të 98. Ai bart mbi vete një shekull vitesh, por ai bart mbi vete një shekull vlerash në fushën e albanologjisë. Edhe një herë I nderuar profesor, president, faleminderit shumë për këtë nderë. Presidenti I Republikës I jep Merd Dishnicës pas vdekjes dekoratën nderi kombit. Në shenjë vlerësimi të veprimtarisë së tij të shquarat detare, kontributit të tij në luftën antifashiste, si dhe në shërbim të idealeve demokratike për Shqipërinë e lirë dhe të pavarur. Presidenti I Republikës Bojar Nishani. E të rregjë dekoratën e bija zonja Tatiana Dishnica. Duke ju falënderuar thellësisht zoti president për vlerësimin, në emër të familjes time dhe të nënës time sot 90 vjeçare, do të desha sinqerisht që tingulli I kësaj ceremonie të ndihej edhe atje ku I mat prehet sot, duke pasur pranë flamurin ton të gdhëndur, që ishte dhe amaneti I tij fundit. Siç e tha dhe ju, I mat ishte një idealist patriot që kontriboi me sa mundi në dy ngjarje të rëndësishme të luftës, por pati fatin e madh për të mos qenë pjesë e tragjedisë, duke u menjanuar shpejt nga skena politike të tragjedisë që pasoi pas viteve 43. Më lejoni me këtë rast të shpreh respekt për gjithë brezin e patriotëve që sakrifikuan, të patriotëve idealist dhe dhimbje për zhgënjimin e idealeve të tyre. Faleminderit. Presidenti I Republikës I jep Hysni Lepenicës pas vdekjes dekoratën nderi kombit. Në vlerësim të lartë të veprimtarisë së tij të shquarat detare, kontributit në luftën antifashiste, si dhe përpjekjeve të pamohueshme në shërbim të çështjes kombëtare. Presidenti I Republikës Bojar Nishani. E tërheq dekoratën zoti Shkëlqim Lepenica. Zoti president, të nderuar pjesëmarrës, në emër të familjes Hysni Lepenicës, dhe aty ju falenderoja për vlerësimin që I bëhet. Vlerësimi që I bëhet Hysni Lepenicës, mendoj se është një vlerësim që u bëhet të gjithë dëshmorëve nacionalistë që dhanë jetën bashkë me të dhe kudo në gjithë Shqipërinë. Është një vlerësim që u bëhet të gjithë atyre që dhanë jetën. Për adeun, po nga ana tjetër është një motivacion që u përcillet brezave të ri që kushdo që lufton, punon, jep kontribut për fundin e tij apo jep dhe jetën, më mbrapa nderohet dhe respektohet nga breza të vjetër. Faleminderit. Presidenti I Republikës I jep Safet Butkës pas vdekjes dekoratën nderi kombit. Në vlerësim të lartë të veprimtarisë së tij të shquarat detare dhe përpjekjeve të pamohueshme në shërbim të çështjes kombëtare, deri në sakrificën e madhe, duke dhënë jetën për adheun dhe idealit e lirisë. Presidenti I Republikës Bojar Nishani. E tërheq dekoratën zoti Uram Butka. Ju falenderoj zoti president për nderimin e madh që bën Safet Butkës, babai im. A I vështë të tjash, ishte një misionar e kondi, për të cilë edhe u vetë të lirë. Dhe të rast, ju falenderoj, për vlerësimin që I bëtë sot në krujë, ku vajtë dhe marveshës mokjes, e cila I bashkoj shqiptarët, e cila në mënyrë veçanë bashkoj dy organizatat politike dhe ushtarake të kohës në luft të përbashkët që në kushtur dhe nazifashist në kratë aleatë të në vetë antifashist. Gjithashtu, ju vlerësoj edhe për mesajin e mukjes që solët sot në këtë ditë të shenjtë të 28 nëndorit, që shqiptarët të bëhen bashkë në mënyrë të veçantë politikanët dhe shtetarët të drejtojnë fatet e vendit, që Shqipëria të integrohet denjësisht në
familjen evropiane. Faleminderit. Presidenti i Republikës i jep Mustafa Gjinishit pas vdekjes dekoratën nderi i kombit. Në vlerësim të lartë të kontributit të tij në luftën antifashiste, veprimtarisë së tij të shkruara detare si dhe përpjekjeve të pamohueshme në shërbim të Shqipërisë së lirisë demokratike deri në martirizim. Presidenti i Republikës Bujar Nishani. E të rejtë dekoratën, zotë Ardian Gjinishi, Niku. Në emër të familjes, por edhe të zonës nga vitën Mustafa Gjinishi, ju falenderoj nga zema dhe nga bëtë kërënër. Falender. Presidenti Republikës, jep Muja Ulqinakut pas vdekjes dekoratën e artë të Shqiponjës. Në vlerësim dhe nderim të lartë të veprimtarisë së tij të shkruara detare dhe sakrificës heroike në mbrojtje të suverenitetit territorial, lirisë dhe pavarësisë së Shqipërisë. Presidenti i Republikës Bujar Nishani. E të rejtë dekoratën zonja Ilda Ulqinaku, Mbesa. Faleminderit zoti president, të vlerësosh veprën dhe gjakun e bijve të këtij populli. Është një gest që na fisnikëron tërë ne shqiptarët, ju dhe ne që jemi gjakut i tyre. Gëzuar 28-ën, festën e pavarësisë dhe çlirimit, festa që na bëjnë krenar që jemi shqiptarë. Presidenti i Republikës i jep Qemal Stafës pas vdekjes dekoratën e artë të Shqiponjës. Në shenjë vlerësimit të lartë shtetëror të jetës, veprimtarisë së tij të shkruara detare e liridashëse, si edhe të mohimit të sakrificës së tij të madhe në shërbim të Shqipërisë së lirë demokratike. Presidenti i Republikës Bujar Nishani. E të rejtë dekoratën i nipi Veli Stafa. Ju falenderoj nga zemër, zoti president, për vlerësimin që bë xhaxhait tim Qemal Stafa, i cili nuk ishte vetëm një luftëtar i madh antifashist për shërimin e dheut, por edhe një luftëtar i madh i penis. Me pseudonimin Brutus, Qemal Stafa qysh në moshën 17 vjeçare kontribon me shkrime të karakterit patriotik dhe përparimtar. Në analizën që i bën shkrimit Oso Kuka, të poetit kombëtar Gjergj Fishta në fund fare në moshën 15 vjeçare i shprehet: Shqiptari nuk tutet se vdes, mjaft që vdekja të jetë heroike, vdekje burrash, vdekje pratve. Ju faleminderit për respektin. Gëzuar festën e shlirimit dhe pavarësisë së kombit shqiptar. Të nderuar pjesëmarrës, duke ju falendëruar për pranimin tuaj sonte, këtë ceremoni dekorimi e deklarojmë të mbyllur. Ju faleminderit.